do të shtohet ose jo. E tani të ndëruar shikues, do realizojmë një tjetër lidhje direkte. Kolegja Arta Mustafa do të realizojë në vazhdim një intervist me zotren Sami Kurteshi, antar i Komisionit Qëndror të Zgjedhjeve nga radhët e Lëvizjes së Vetëvendosje. Arta, linja për ty. Po, përshëndetje Fjolla, atëherë jemi këto sigurisht këto para pak qasësh, kështë ishte për vizitë dhe kryetari KQZ-s për të vizituar, por nëse mundet zotri Kurteshi na pritni, pe realizojmë shkurtimisht, përdojgjojmë kryetarin nga Lëvizja Vetëvendosje, edhe realizojmë pas taj një lidhje direkte me Sami Kurteshi. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit gjithve për prezencën në këtë ditë me diell. Unë sapo votova, sapo e kreva obligimin qytetar, shprej mundësinë nëpërmjet televizioneve tuaja, mi voftesë gjithë qytetarëve të Komunës Veriore të Mitrovicës me dalë me votu në numër sa më të madh, me përkra kandidatin cëllë ata menojnë që është ma i mire. Unë jëmë mase i bindun se për Mitrovicën po vinë më në fund dit të mira. Kam përfunduar dit kur Komuna Veriore Mitrovicës u përmen veç konotacion të keq, edhe ka pas veç lojme të këshia. Jam i sigur që dit të mira për Mitrovicën më në fund po vinë. Faleminderit. Jo, mashtë të sëmë në sërpsë të kajë. Atëherë. Fjolla, nëse po më dëgjon. Po, Arta. Sigurisht që tashmë në dëvënohet vetë se përfundoj edhe deklaratën për media dhe kandidati për kryetarët e Mitrovicës Veriore nga radhët e Lëvizjes Vetëvendosje Herdin Atiq, i cili sërish u bëri thirrje të gjithë qytetarëve që të dalin edhe të votojnë. Por si që prenda para prakisht, këtu pranë vetës kam njërin nga antarët e KQZ-s, i cili